Në përshëndetje, sot do të flasim për empatin. Empati do të thot që ju mund të identifikoheni dhe të kuptoni atër që personi tjetër po ndjenë. Do të thot që ju po thuaj se futeni brënda mëndjes dhe zërmës të, të një personi tjetër. Pra ju e kuptoni gjën ashtu si e kupton një tjetër. Ju e ndjeni diçka ashtu si mund ta ndjej dikush tjetër. Të kesh empati do të thosh që të keni dhimbshuri, të keni ndjeshmëri për atë që të tjerët kalojnë një jetë. Empatia është të kesh aftësin të shohësh me sytë e tjetrit, të dëgjosh me veshët e tjetrit, dhe të ndjesh me zemrën e tjetrit. Shumë shpesh e kemi parë në median shqiptare, që shqiptarët flasin për shqiptarët dhe i gjykojnë se ata nuk kanë empatijë. Por në fakt, personi që flet kështu, pra që i gjykon shqiptarët e tjerë, në rath të parë nuk ka empati vetë. Dhe si që shpreha radhën e kaluar, që ne nuk duhet të drejtojmë gishtat të tjerëve, se kur ne i drejtojmë një gisht të tjerëve, na drejtojmë tre gishtaneve. Pra në rath të parë, ne duhet jemi empatik vetë ne si njerës. Dhe kur jemi empatik, ne nuk kemi vend në zemrën tonë për gjykime, as para gjykime, ndaj të tjerve. Po mundohemi që të mos të gjykojmë të tjerat, por të wakuptojmë dhimbjen të tjerëve. Tua kuptojmë halët të tjerve. Tua kuptojmë vojtjet të tjerve. Por për të bërë këtë, neve na duhet që të ecim në rrugun që kanë ecur këta persona. Ta vëmë vetën ton në vendin e tyre. Qëfar do të thotë të jesh këta persona? Qëfar do të thotë të kesh kaluar atë që këta persona kanë kaluar. Edhe empatia është një ndjenjë që një veti në edukate në karakter që edukohet. Atëherë pëse ne i gjykojmë shqiptarët që nuk janë empatik, pëse ne i gjykojmë për shumë gjëra shqiptarët, kur në faktë Ne shumë mire dim që në Shqipëri ne jemi lind, jemi rritur jo vetëm të varfër ekonomikisht, por të varfër edhe në dije, të varfër edhe në karakter, dhe në edukat, dhe në botë kuptim. Shqiptarët nuk janë njërës nga jash planetar. Shqiptarët janë njërës që janë viktima të realitetit të uh, Shqipë, të realitetit që ata kanë jetuar në Shqipëri, të realitetit që kanë përjetuar, të vojtjeve të tyre, të pamunësive të tyre. Atëherë pse i gjykojmë Shqiptarët në vend që temi, të temi ti mirë kuptojmë të tjerët që uh, nuk kanë empati. Po, ne mund të amësojmë empatinë, ne mund të bëjmë empatin pjesë të karakterit ton. Dhe një gjë shumë e rëndësishme që duhet bëjmë është që në vend që ti gjykojmë të tjerët, ti pare gjykojmë të tjerët, të themi, të mundojmë ti njohim të tjerët, ti të gjojmë halet e tjerëve, ti të gjojmë mërzit e tjerëve, të themi, qëfar ju ka ndodhur, në vend që ti pare gjykojmë, ti mundojmë i që ti njohim njerëzit, ti akuptojmë ja dhimbjen, dhe ti japim atyre pozitivitet, i japim atyre uh, dritë, i më atyre një mundësi që ata të dalin nga kjo, nga kjo dhimje, nga kjo fatkesi, nga mënyra që ata i qëfar që do janë ata, që ata janë duke, duke përjetuar. Um, unë personalisht mbaj mënd në fëmirin time, um, uh, dhe kemi biseduar me shumë shqiptarët të tjerë, mund të ke qenë edhe në Kosovë, e njëjta gjë, dhe jam shumë e siur, që neve jemi rritur dhe në, me mësus, jemi edukuar nga mësus që nuk kanë shenë fare empatik. Pra unë atjes, kur jam rritur në një fshat, e shikoja që mësuset të bulizonin, mësuset të paregjikonin, mësuset të bënin të, të ndje, ishin superior dhe na trajtonin ne si inferior, sepse ne ishim fshatar, ne ishim të pa ditur, ne ishim të pa kulturuar, edhe nuk, nuk kishin empatim su si ta kuptonin që në fakt që do njëri lind me aftësi, po fëset njëta, por ja është vëndi a i që ti, ti mohon mundësit, dhe shanset për të bërë i edukuar, për të bërë i qytetruar, për të bërë uh, më hapur, për shumë gjëra. Pra, uh, shumë shqiptare kanë përjetuar këtë realitet në për, në për shkollat e tyre, um, kumësusit nuk të jepnin vëmëndje, kumësusit nuk të kushtoni vëmëndje, sepse të që no, po qa dhe po është ti një ti një fshatar kje, ti një fshatar je, um, shkote klopa, shkote këtoka, ajshtë do, do bësht ti një jetë. Pra, ata që vendoheshin të ishit të, të ishin njerëzit, pra kultivuesit e dijet, e dijes, kultivuesit e horizontit, kultivuesit, kultivuesit e e e e individëve, nxënësve të tyre ishin vetë jo empatik, ishin vetë paragjikus. Dhe kjo është një realitet që është ndier gjithandej në në Shqipërinë autoktone kanë besimin dhe ti jesh empatik, do të thot që ti nuk ndihesh superior ndaj të tjerëve. Dhe në Shqipëri dhe në, mund të jetë dhe kjo dhe në Kosovë që shqiptarët ka shqiptar që ndihen të veçantë sepse janë tyrants ose janë prishtinja linj. Këta ndihen shumë të veçantë si njerëz dhe kjo është është mungesa më e theksuar e empatisë që tregon shumë shumë hapur. Nuk të bën të veçantë tyja, fakti që ti e lindur në Tiran, në Kryqytet, apo në Prishtin, apo je lindur në i familje të, të pasur, apo me prindur të kulturuar. Kjo nuk të bënë ty atë veçant. Njëri unë duhet mos të ullim, duhet mos të duhet mos të mos të shikojmë si, si të mposht nga ne, sepse, po duhet të kuptojmë që këta persona nuk kanë patur mundësin, nuk kanë pat, nuk është faji tyre që ata kanë lindur në fshat, nuk është faji tyre që ata kanë lindur dhe janë rritur me mangësi të theksuara në në jetë, në karakterin e tyre, në edukatën e tyre. Ne do të ndiejmë keqardhje dhe do të shikojmë një mundësi se si mund t'i ndihmojmë këta persona, se si mund t'i japim afrimitet këtyre personave, se si mund t'i japim Njerëz i këtyre personave është ka që e thjesht, është ka që e thjesht. Për persona që ndjen, jam që kur uh, kam dëgjuar dhe këto termin, Jack T. Rons, <laughs> që shkjo, sh kjo është, kjo është, kjo është, ësht, e, dhe është fatale, është, uh, uh, bota i ka ndjerë, i ka, ka kryuar këto mendësi, këto më kuptime për t'i përqar njerëzit, për t'i nështruar njerëzit, për t'i sklavruar njerëzit, Po nuk ka asë një të vërtet me këta, nuk ka asë një të veçan një person që është lindur në Tiran, me ata që është lindur në, në Shkoder, apo në Gjirokastër, apo në Tetov, apo në Shkup, apo në Prishtin, apo në Gostivar, apo në gjdo qytet, apo fshat të plëm të Shqipëris. And nuk ashtë një të veçan, të ashtë një fakt, të ashtë një person në bot, njerëzit janë produkt i mundësive që ata kanë pasur, i shanseve që ata kanë pasur, dhe shumë pak njërës i kanë pasur këto shanse, atëherë a mundet ne të kemi empatin, a mundet ne të hapim horizontin ton, a mundet ne të hapim botën tonë, dhe për para se të gjikojmë njerëzit, të ushtë të kemi empati në, në, në edukat dhe në karakterin tonë, dhe të japim njerëzve mjë kuptim, të japim njerëzve dashurit, të japim njerëzve ndimes, të japim njerëzve një të jemi njerëz me njerëzit. Empatia është aftësia e kuptuarit dhe të ndjerët të tjerët. Empatia është keshmir kuptimër, empatia është dimshuri, empatia është bamirësi, empatia është ndjeshmëri, empatia është të shqetsojsh për të tjerët, si do të shqetsojsh e ti për vetën tënde. Ka një munges tjetër si të regojët mungesa e empatis të nga të shqiptarët e të, të tjerët. Për shëmbull, kemi disa shqiptarë, që adhorojnë uh, diktatorin uh, më të rënd që ka njohur, një nga diktatorët më të rënd që ka njohur historia, e në verhojgjën. Kjo nuk është politike, kjo është njërzore dhe është humane. Qëfar do thotë kjo kur ti uh, idealizon, preferon e në verhojgjë, nuk e empati, nuk e empati për gjitha ta njërës që janë burgosur, që janë masakruar, që janë vrar, që janë internuar që janë shuar në, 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 dhe kanë kam vujtur mizerje për vitet jetët të ramirat. Pra ti në qofë se preferon këtë lider, do të thot që ti nuk e empati, nuk e empatik, nuk e empati, nuk je njërzor, nuk je human, që të mos ta vesh vetën tënde në vendin e dikuj tjetër, që ka vujtur, që ka, që ka njërës që janë, janë, janë vrar, janë prer, janë masakruar, janë shkatruar nga komunizmi. Por ti ke qenë mirë vetë, uh, uh, edhe nuk, nuk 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 je i aftë të të kesh të ndjesh dhimshurin e atyre personave që kanë hequr në atë, kanë vojtur në atë ko pra na kjo është ajo të kesh empati nuk do të thot të kesh brirë në empati që të jesh me të drejtën të jesh me umanën, të jesh me njërzoren Uh, jo të aty ku të ka interes të ty, a dhe tjerët le të digje, le të vriten, le të priten, le të nuk është kjo empatia. Empatia është jesh njëri. Si është e mundur? Si është e mundur që i pare Si është e mundur që i gjikojmë të tjerët? Si është e mundur që i klasifikojmë të tjerët? Si është e mundur? Unë nuk e kuptoj si shikoni, shikoni gratë, në gratë që janë përdhunuar, që janë dhunuar në Kosovë, që sa gjyna, gjykohen, para nuk mund të flasin, nuk mund të, të gjenë mirë kuptim, nuk mund të, të afrmit e tyre të tregojnë empatin da këtyre grave, të tregojnë dhimshurin da këtyre grave, edhe ti duan, ti afrojnë, jo ti shikojnë si turp, jo ti shikojnë si, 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 si një, si një si një mikrob në familjet e tyre. Kjo është empatia, kjo është empatia, të tregojmë të ndjejmë dhimbjen, që njerëzimin që kanë përjetuar dhe kanë hequr këto gran në të pathajshme. Nëna tona, motra tona, dhe vlezri tanë janë dhe vlezri tanë janë dhunuar, dhe vlezri tanë janë masakruar është se njëjtë si dikush të vritet një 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 person që ka humbur jetën në Kosovë, është dhimbja duhet të jetë njëjtë si me atë grua që është përdhunuar, që është shkatruar jeta, që s'ka nuk është më njëjtë. Si ka mundësi që ne nuk mund ta ndjejmë këtë? Nuk mund ta ngrem zërin si si të si familiar, si të afërm, si bashkëshort, si shqiptar, kudo që jemi t'i afrojmë, t'i apë mirë kuptim këtyre nënave dhe motrave dhe dhezërve dhe shqiptarë. Jo të ndjejmë, jo, jo t'i para gjikojmë dhe t'i gjikojmë dhe t'i lemë ata të mbyten në turpin e tyre që t'a shpojnë djejnë. Dhimjen e tyre. Qfar jemi, qfar peshe kemi në këtë botë, qfar peshe kemi letë mos shikojmë më vërdal, se qëfar uh, nuk është kjo, nuk është ajo, nuk është ajo, qëfar ne duhet bëjmë, qëfar kush ne duhet jemi, qëfar ne duhet kultivojmë ne në edukohet në tonë, qëfar ne duhet kultivojmë në karakterin tenë, të fillojmë nga vetja jonë, edhe sot është thirja që ne duhet të shikojmë vetën tonë shumë drejtë, shumë qartë për para me, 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 me dhe të kuptojmë që ne jemi shkaktar të asaj Shqipërije që kemi, të asaj Kosove që kemi, të atyre Shqiptarve të Malzi dhe Macedoni, sepse ne vetë me ato që kemi mundësi, kush ne mund të jemi, si ne mund të jemi, nuk kemi zgjedhur që të jemi empatik, që të jemi të drej, që të jemi të pa korruptushëm, që të që veprojmë në jetë, në të shfardopë, Pozite që kemi të veprojmë me empatit, ve veprojmë me drejtsit, veprojmë me transparentës. Pra mendoj që ka ardhë koha sot, ka ardhë koha sot që gjithë kush nga ne, ti bëj thirje vete syre, ta shikoj zemrën e tyre, ta shikoj uh, shpirtin e tyre, dhe të mësojnë të jenë më empatik, të mësojnë të mirë kuptojnë të tjerët, të mësojnë të kenë deshmëri nda aleve të tjerëve, të kenë simpati nda aleve të tjerëve, të mos, të mos, të mos jemi më, një nga kesë për të tjerët, po të jemi, Një, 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 një frym mirë kuptimi, një frym dasha mirësie, një frym dimesë, një frym letësie për shfarhalës, shqetsime, shproblemes që janë duke kanë luar të afrëmi tanë, komunitetë ynë dhe shtetë ynë. Ndryshimi fillon nga ne. Falem derit.